5 vjet po bëhen, tash sigurisht që krenori ka mu pajtu me mue, më fal, që 5 vjet po bëhen, që Amerikanët, edhe Bashkimi Evropian, a di çka po thojnë, sikur sonte, që tha suedezi edhe thanë Amerikanët. Donë pe minoni raportet me Amerikë, dhe suedezi qysh tha, po e minoni procesin e dialog, jo, duhet tha shkollat dhe shëndetësia e serbëve të Kosovës, mu adresu në Bruksel, që 5 vjet që të sa në thojnë, Albini po thot, a po, edhe pe gra me të vetën, edhe po të E unë fitus. s'menaj që kësaj here ka M'falni. një gra me të vetën. Po, për falni ve arsye po në se- verë. Unë e O, pe Halit, po të veç kuptoj pak, ty a bën pe më Po Amerikanët nuk po mujnë me mojt Ahtisaarin me deklaratat e zonjës Pati Pati. Nuk po mujnë. Sepse veç po thujnë, pe minoni raportet, a këne raportet po ecin. Hine për mene vetë ligjin e autorizimit mbrojtjes, ku Kosova do më hin si tonësi territoriale dhe e mbrojtur një kuptim, po vazhdojnë kontratat e Ministrisë Mbrojtjes për armatimet, dhe u bo ai klubi që po quhet klubi i Trumpit, në të cilin Kosova është kogjional. Çka po doni? Perfekt janë të shku globalisht çështjet e Kosovës. Por mrena na kemi problem, se s'po përcaktohemi. Kështu në akademin, kështu në profesor Lakun, kështu në universitetin, kështu në shoqërinë civile, mi janë nxjerr syt kush guxon me fol. Po flet Ismet Kryeziu e Eugen Cakolli. Dy vetë në krejt Kosovën po flet. Edhe unë që flas që 100 vjet që kështu. A veç te ama tash je pa drejt. Si e korrekt. Ka të tjerë që Po, po drejtë, Gjitha ajo ti media, vërtet ma gjitha ajo shumë, po me kritiko, fol, ma folëm thoshi, po krejt. ku po e lendi ato? Ma tash. Uno? Gjithat Po ky media, është, gjithat ky është kritik. baba i këtyne opinionistave. Shiko, jo, jo. Albini- jo, problemi Albini është, ka opinionist. kritik qeveritare, jo se po një është më mos ju nuk e është- bërë. nuk është baba Krejtësisht Ali, korrekte. presidenti. Ka kritik qeveritare, edhe në panelet ku diskutohet televizione, ka kritik kundër mënyrës së qeverisjes, kundër po mendoj tendencave, çmimeve, rritjes energjisë, ka shumë kritik. Nuk janë përcaktu asnjë pjesë e madhe e akademikëve, e profesorëve, U, ata i hupin e privilegjet, shoqërisë o, ma civile tash. dhe gazetarëve, apo dojnë shtet 17 shkurtër, apo dojnë me prish. Që to le dorin ta thot akademia nesër, se jo me dojnë me rajt me letrat Mehmet Krajës në për televizor, me thonë, jo e kemi shkru, jo se kemi shkru. Qatë akademi e keni ju, po m'vje keq. Mos t'i marrim, mos t'i marrim në përbërje. Edhe Shkalini është kryetar legjitim Jo. dhe legal madje. Ish kryetar është. Po mirë dhe ish. Po mos t'i marrim se Sa dhe që po mendojnë. Ama ka edhe ndodhur, këtu- fal që ka ndodhur, akademia ka marrë onë ka një parti politike. Ma tash edhe E cila është kundër Ma tash. e cila është kundër planit të Ahtisaarit, kundër 17 Ma tash shkurtit. edhe dikuj Më falni, i ka hin hak. Duhet me thonë sa Kundër në ai qysh na- janë. Ma tash. Jo me dol me qit, me Po, ma qit tash.